Kështu ju gëzuan titullit të parë kampion në histori të Trepqës 89. Ender më meritorët për suksesin e skuadrës nga Mitrovica ishte futbolisti vushtrias Florent Asani. Forma dhe kontributi i tij për Trepqën 89 në sezonin 2016-2017 e bën atletarin më të mirë të vala Superligës. Ky epitet ja hapi dyert që do transferohet në elitën e futbollit të Hungarisë në afatin kalimtar të janarit të këtij viti. Për një kohë të shkurtër Hasani duket se është përshtatur te ekipi Diyarbakır, madje qysh në ndeshjen e dytë ai shënoi gol duke asiguruar fitoren ekipit të tij. Për golin, por edhe dallimin me Superligës së Kosovës dhe asaj të Hungarisë, Hasani foli për Klan Kosova. Jam mjaft i lumtur që arrita të shënoj golin e parë në një ndeshje kaq të madhe, në një ndeshje kaq të rëndësishme, ndeshje derbi. Mendoj që dallimi nga kampionati kosovar është që këtë luhet më shumë futboll fizikisht, po ashtu edhe agresiv dhe gjithashtu ritmi në ndeshje është shumë më i lartë. Ekipi i Hasanit Diyarbakır pas kësaj fitore rënditët i pesni në elitën e futbollit hungarez, por ish futbollisti Trepqës 89, duket se këtë skuadër ka veç si trampolin. Jemi ende në gol për kupë, jemi në çerek finale dhe besoj që kemi mjaft gjosa që ta fitojmë kupën, kurse në kampionat jemi afër zonës së Europa Ligës. Me ordin tim këtu do zhvillohemi edhe më shumë si lojtar dhe me paraqitje të mira ndeshje pas ndeshje. Mendoj që nga këtu do të mund që të kalojnë në ndonjë kampionat edhe më të fortë evropian. Përveç formës së mirë që Hasani po kalon te ekipi i ri në Hungari, ai llogaritet ndër lojtarët më premtues të përfaçësuesës U21 të Kosovës në futboll.